Është herë bëzë, herë ti bëzë. Vajza kuj është kjo vajzë? Mirë, vajzë e mirë, po. Po të ka krejt. A je gjallë more? A ty të pyt për t'jatin e jo për vajzën? Vajza kuj është për ku banon i jati? Ku banon? Rifat quhet i jati, Bukur. punon ekonomist apo magazinier te firma Agimi. Firma Agimi si ka porosit dy dritare të reja të na. Po. Mas harrabo. Jo, mërë, bo. Nesër, e? Nesër, mo. Se iku dimni. Pa vjen vera. Vera, vajzë e mirë, po. Ka maru krejt. Shiko ti, që të po të thëtë baba? Një ky, me marrë llomin e Shkodrës, me i ky tjetër. Me ty as i ditë. Ashtë farë burit të Rifati, më. Rifati? Nuk e njoh. U, nuk njeh babën e asaj që dën, e unë kam njoh me shkusi, vllane e baxhanakut vjehrit Saron.